Jetë gazetari Ergys Gjençaj dhe Osman Stafa, dy kolegët të cilët janë përkatësisht në Partinë Socialiste dhe në Partinë Demokratike për të mësuar detajet e minutës së fundit. Fillimisht do të lidhem me kolegun Gjençaj. Ergys, të përshëndes, besoj ndoqë që edhe fjallën e Zotit Rama nga afër ka pasur armë të forta Partia Socialiste dhe sigurisht Zotit Rama ka zbuluar detajet e emrave që do të paraprin. Në fakt, ishte Zotit Beqa i pari që zbuloi në studion e Frontline se do të përdorit kjo lloj taktike kur do të ishin pikërisht ata të cilët drejtojnë qarqet në fundin, në limitin e drejtimit të listave atje ku është mandati potencial. Fillimisht, çfarë mund të themi për këto objektiva që ka vendosur Zotit Rama? Përsa i përket minimumit dhe maksimumit, a mund të arrijen 88 mandate? Për të arritur 88 mandate në këtë përballje vërtet e madhe kjo e 25 prillit është e vështirë dhe Edi Rama sikundër pa të mundësi ta dëgjonim foli për tre objektiva. Objektivi minimal sipas tij ishte ruajtja e 74 mandateve të cilat Partia Socialiste i ka fituar në 2017-ën. Objektivi bazë dhe ai më që synohet më shumë, të themi, është fitoria e 78 mandate dhe optimali sikundër tha dhe kryeministri një është kryesocialisti Edi Rama është 88 mandate, por sekundër thash në këtë përballje të madhe, pas 7 viteve gjysëm me drejtim të qeverisë, drejtim të vendit, e marr në konsiderat edhe pse jo edhe konsumin politik të këtyre 7 viteve gjysëm, 2 vite mandate qeverisëse, të themi se i bëjnë të vështirë fitoren e 88 mandateve, por Partia Socialiste duke vendosur pra këto tre objektiva, objektivi minimal, objektivi bazë 78 mandate dhe optimalit 88 mandate, synon pa dyshim pra kra një të themi bindje që do të fitoj këtë garë elektorale të 25 prillit. Po, ndërkohë përveç objektivave, Zoti Rama në fakt ka folur edhe për emra që do të kryesojnë listën e Partisë Socialiste. Diku kemi parë emra të rinj, të cilët vinë rishtas në Partinë Socialiste, por kemi edhe rikonfirmime siç është për shembull Zoti Braçi që do të jetë në krye të qarkut të Fierit. Dua të ndalem pikërisht tek këto emra. Cilat janë pritshmëritë që do të kishte Partia Socialiste në drejtimin e qarkut të Fierit, nëse do të marrim si shembull Zoti Braçi i pari, ndërkohë që Zoti Ruçi do ta kemi në limite në të 9-tin apo të 10-tin sipas objektivave vendosura nga vetë Zoti Rama? Erjon Braçi është deputet i zgjedhur në 2017-ën në bashkinë në Lushnjë, ndërkohë që krye parlamentari Gramoz Ruçi është drejtues politik i qarkut dhe siç kundërpam të thotë edhe krye socialisti Edi Rama, Erjon Braçi do të jetë i pari i listës së Fierit, marr në konsideratë edhe të themi peshën e tij, punën e tij aktive që ka kryer në qarkun Fier. Pra kjo është të themi Erjon Braçi apo Lindita Nikola, për të cilët kanë një eksperiencë në Partinë Socialiste si deputetë të tyre, apo Milva Ekonomi në Durrës që do të trajtojë listën e qarkut të Durrësit, apo qoftë edhe Elvis Kushi, pse jo, në Elbasan, parë që janë deputetë ndryshe nga pjesa tjetër e drejtuesve të listave në qarqet e tjera. Pra këto janë, të themi, ata të cilët deputet ekzistues që bëjnë ndryshimin nga qarqet e tjera. Në qarqet e tjera kemi parë figura të reja, njerëz të cilët nuk kanë qenë të parë të dëgjuar në Partinë Socialiste. Tirana është njërësi, në krye të listave dohet Naja Deçomo, shefja e një spitalit infektiv, dhe inxhinieria Luleta Bozo. Pra, Edi Rama ka luajtur, të themi, me këto figura të reja, por në kombinim edhe me personalitetet e Partisë Socialiste. Po, ndërkohë që kemi këto emra të rinj, Ergys, kemi dhe emra të cilët largohen. Zoti Rama indirekt konfirmoi atë çfarë në fakt e kemi përfolur për gjatë gjithë këtyre ditëve për largimin e Zotit Bushati, duke qenë sipas tij në fokus skuadra dhe jo një personazh vetëm. Këtu përmend edhe zonjën Vasilika Hysi, e cila është vetë tërhequr, apo edhe zotin Bare, ka të tjerë emra të cilat sot në fakt Zoti Rama i ka bërë publik zonjën Gjermeni si largim. Megjithatë, a ka lista e Partisë Socialiste emra të tjerë të socialistëve të vjetër të cilët mund të rrezikojnë të mos jenë në lista, cilat janë informacionet më të fundit nga kryesia? Për të themi emrave të deputetëve aktual të Partisë Socialiste të cilët rrezikojnë, nuk kemi informacione konkrete për sa i përket të themi
pakënaqësi së tyre dhe çka do të shkaktonte edhe tërheqjen nga gara. Gjithsesi, është pas ditën e sotme është mësuar që Musa Ulqini nuk do të jetë deputet, nuk do të jetë kandidat për deputet në listën e qarkut të Elbasanit. Musa Ulqini ishte zgjedhur në 2017 në qarkun e Elbasan në bashkinë Lezhë. Nga sa mësohet, Musa Ulqini nuk ka pranuar një propozim të Edirandës, propozim i cili e çonte atë në pjesën e poshtme të listës, pra në atë pjesë të cilën e rrezikonte të dilte si deputet në legislaturën e ardhshme. Ndërkohë që kemi emra të tjerë aktual, deputet aktual, të cilët janë, nga sa mësohet, janë konfirmuar në pjesën të themi të sigur të listave të kandidatëve për deputet, si kundër është për shembull Paulin Sterkaj në Shkodër. E qartë. Mirë, Gjyst, falenderoj për këto informacione që përcolle për momentin. Sigurisht do kemi kontakte të tjera së bashku nëse do të ketë reja nga kryesia e Partisë Socialiste, që sigurisht do të marrë edhe ajo orët e saj për të cituar deri në fund listat. Ndërkohë do të kalojmë në kampin tjetër. Kemi atje Osman Stafën që do të na jap të tjera detaje për sa i përket Partisë Demokratike.